Përshëndetje zonja dhe zotri, ja ku po takuam sërisht këtu direkt nga studiot e Infomagazinës. Unë jam Kosovë Gjoci dhe në 60 minuta në vazhdim do t'ju njohim me informacionet kryesore të ditës së sotme. 3 milion euro janë ndarë nga Ministria e Kulturës, të Rinisë dhe Sporteve dhe Komuna e Prishtinës për ndërtimin e stadiumit e kryeqytetit. Marrëveshja u nënshkrua nga Ministri Kujtim Shala dhe Kryetari Shpend Ahmeti. Sot filloi raundi i ri i bisedimeve Kosovë-Serbi në Bruksel. Fillimisht janë zhvilluar takimet e grupeve teknike, ndërsa nesër takuan dy kryeministrat. Shefi i qeverisë serbe Aleksandar Vučić tha se Serbia do të marrë më të mire nga ky raund. E respektojmë shtetin e Malit e Zi, por jo edhe vijën kufitare që është vendosur me Kosovën. Kështu tha lideri i AK-s Ramush Haradinaj gjatë një takimi me banorët e zonës së Rrogovës. Këta të fundit thanë se do t'i mbrojnë tokat e tyre. Raundi i ri i bisedimeve në Bruksel midis Kosovës dhe Serbisë do të fillojë sot në nivel teknik, ndërsa nesër në nivel kryeministrash. Në këto bisedime do të trajtohen 3 tema kryesore, e që kanë të bëjnë me çështjen e asociacionit e komunave me shumicë serbe, heqjen e barikades mbi urën e Ibrit, si dhe çështjen e heqjes së pengesave që Serbia po i bën zbatimit e marrëveshjes për energji. Takimin në mes të kryeministrit e qeverisë e Kosovës Isa Mustafa dhe atij serb Aleksandar Vučić pritet të jetë epilogu i këtyre negociatave, ku pritet nënshkrimi i marrëveshjes në Pako. E për këtë takim i nesër, ku pritet jetë edhe epilogu i këtyre bisedimeve të filluara 4 vjet më parë, KlanKosova raportoi ditë më parë. Do të ndjekim tani një kronikë se sjell detaje rreth takimeve dhe nënshkrimit e marrëveshjes në Pako, që përfshihen edhe ujdi goxha të nxehta. E si rezultati i pajtimit, KlanKosova mëson se të dy shtetet do të shpërblehen nga Bashkimi Evropian. Takimi i radhës mes Isa Mustafës e Hashim Thaqit në njërën anë dhe Aleksandar Vučićit e Ivica Dačićit në tjetrën i vë kapakut dialogut Kosovë-Serbi të nisur me 2011. Në monitorimin e krye diplomatës së BE-s Federica Mogherinit, dy kryeministrat të martën do të vënë firmat e tyre në marrëveshjet për gjitha temat që kanë mbetur pezull, përfshir asociacionin e komunave serbe. Posjerave, kësaj radhe do të ketë pajtim për 6 pika kufitare në 365 km të kufirit mes Kosovës e Serbisë. Nënshkrimi i marrëveshjeve në një farë forme është obligim i palëve, pasi me akordin e firmosur, krerët e dy qeverive do të prezantohen para kancelarës gjermane Angela Merkel në samitin e Ballkanit Perëndimor Vjena 2015 që mbahet në kryeqytetin austriak me 26 dhe 27 gusht. Ky do të jetë një tjetër takim i rëndësishëm për Kosovën e Serbinë, por edhe për shtetet tjera të rajonit javën që vjen. Me këtë rast, 6 vendeve do të zotohen 1 miliard euro për projekte të ndryshme përfshirë autostradën Nish-Prishtinë-Durrës, për cilën në orën 9:45 minuta të 27 gushtit do të bisedojnë në një takim të veçantë kryeministrat Edi Rama, Isa Mustafa e Aleksandar Vučić bashkë me komisarin për zgjerim të BE-s Johannes Hahn, presidentin e Bankës Investive Evropiane Werner Hoyer dhe presidentin e Bankës Evropiane për Rindërtim e Zhvillim Suma Chakrabarti. Kjo autoudhë që do të financohet nga evropianët pritet të jetë gati për shfrytëzim me 2020. Po ashtu, do të nënshkruhet edhe akordi për autostradën jonjane mes Shqipërisë, Kroacisë dhe Malit të Zi, ndonse nuk dihet saktë se kush do të jap parat për të. Në samitin e Vjenës do të ketë edhe zhvillime tjera interesante. Këtu më 27 gusht nënshkruhet marrëveshja për demarkacionin e kufirit Kosovë-Mali i Zi mes Isa Mustafës e Milo Đukanović. Një ditë më parë, firmoset akordi kulturor mes Kosovës e Austrisë nga krye diplomati vjenez Sebastian Kurz dhe ai kosovar Hashim Thaqi. Ky i fundit do të jetë protagonist edhe i një ngjarje tjetër ditës, por me karakter sportiv. Bashkë me Bekim Çollakun, Thaqi do të jetë pjesë e ekipit futbollistik BE e ardhshme që takohet me ekipin tjetër të quajtur BE. Pos dy kosovarëve, në klubin e parë do të jenë edhe kryeministri Rama dhe 2 ministra shqiptar, bosnjaku Ivan Črnadak, maqedonet Gruevski e Popovski, Aleksandar Vučić i Serbisë dhe Goran Svilanović i Këshillit Rajonal të Bashkëpunimit. Ekipin e BE-s e përbëjnë zyrtar nga Austria, Gjermania dhe Unioni Evropian. Gjyqtari i takimit do të jetë komisari Hahn.
Përballja tjetër e ditës do t'jetë debati mes kryeministrit shqiptar Edi Rama dhe atij serb në kuadër të punimeve të samitit. Por kësaj radhe nuk do t'jetë Rama, por Vučić, ai i cili do të dalë në konferencë shtypje me kancelaren gjermane Merkel, homologun e saj austriak Werner Faymann dhe shefën e diplomacisë së BE-s Federica Mogherini, kur samiti i liderëve të Ballkanit Perëndimor të marrë fund. I'm happy that we agreed today. E kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić tha se Serbia nga takimi i nesër me Isa Mustafën do të marrë më të mirën. Edhe pse takohet me zotin Mustafa, ai u kujdes se popullit serb t'i thotë se Serbia nuk po negocion me Kosovën, por me Bashkimin Evropian. Kryeministri serb Aleksandar Vučić po i paralajmëron 4 ditë shumë të rëndësishme për të ardhmen e vendit të tij në takimet që zhvillohen në Bruksel e Vjenë. Por e para prej tyre do të jetë një ditë shumë e zënë e dialogut me kryeministrin kosovar Isa Mustafën. Temë kryesore këtij raundi, kur pritet të ketë edhe nënshkrim të marrëveshjes, do të jetë çështja e themelimit të Asociacionit të Komunave Serbe. Mirë po për kryeqeveritarin serb, këto janë negociata me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian, e jo me ekipin kosovar, sepse këta të fundit, sipas tij, nuk janë të interesuar për marrëveshje. Priština tamo sedi, oni dođu kažu ne može da ima izvršna ovlašćenja. Pojma nemaju šta su izvršna ovlašćenja. Përfaqësuesit e Prishtinës vetëm rinë ulur aty dhe sa kaq thonë, asociacioni nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, por nuk e kanë idenë se çfarë janë kompetencat ekzekutive. Vučić e fajson ekipin kosovar se e vonoi marrëveshjen e cila ishte bërë gati vetëm të nënshkruhej. Dakle, mi smo dogovorili bili za zajednicu srpskih opština, ostala je samo jedna rečenica neusaglašena. Në marrëveshjen për asociacionin e komunave kishte mbetur vetëm një fjali për të pajtuar, e që kishte të bënte me përkufizimin shërbyes civil apo në punës publik. Por 3 ditë më vonë, kur u pasë marrëveshja ishte e mirë për serbët, ndryshoi gjithçka. Ata thanë se janë edhe 9 pikë që duhet diskutuar. Duke u zotuar se delegacioni i Serbisë është i interesuar të arrijë marrëveshjen në interesin e popullatës serbe, qeveritari nga Beogradi tha se shpreson që pala nga Prishtina të mos ketë qëndrim të njëjtë sikur herën e kaluar. Vi znate da ja nikada ne igram tih igara. Ju e dini se unë kur nuk luaj lojra të hidhjes së fajit, por herën e kaluar, për herë të parë, u detyrova të them se ata kishin ardhur në Bruksel që të mos nënshkruanin gjë. Shpresoj se kjo situatë do të ndryshojë nesër. Vučić e Mustafa, që takohen të martën në Bruksel, do të jenë bashkë pjesë edhe samitit të radhës të liderëve të Ballkanit, që 2 ditët në vjem mbahet në Vjenë, e ku marrin pjesë krye diplomatja evropiane Federica Mogherini dhe kancelarja gjermane Angela Merkel. Koordinatori i ekipit menaxhues serb për themelimin e Asociacionit të Komunave Serbe, Ljubomir Marić, ka pohuar se deklarata e zëvendës kryeministrit të Kosovës Hashim Thaçi, se Asociacioni i Komunave Serbe nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, është provokim i lëshuar me qëllim për konsum të brendshëm politik të Thaçit. Marić, që është ministër në qeverinë e njëjtë me Thaçin, thotë se për këtë kanë qenë të paralajmëruar nga Brukseli e Washingtoni. Politikani serb thas, po ashtu se shpreson që nuk do të ketë blokim në implementimin e marrëveshjes, duke shtuar se disa muaj mjaftojnë për vënien në jetë e asociacionit dhe funksionimit të saj. E për këtë temë, ne në studio kemi ftuar zotin Sazan Ibrahimi, drejtor ekzekutiv i Asociacionit të Komunave të Kosovës, me cilin do të diskutojmë rreth kësaj çështje, domethënë rreth funksionimit të një asociacioni të komunave që do të bëjmë një krahasim mes Asociacionit të Komunave të Kosovës dhe asaj që pritet të krijohet me komuna me shumicë serbe. Zoti Ibrahimi, mirë se erdhët. Kisha dashur t'ju pyes teknikisht si funksionon një asociacion i komunave. Në këtë rast qoftë edhe i Kosovës, po edhe në përgjithësi, se keni pas po besoj përvoja që të keni, të shihni që funksionon edhe në vende tjera. Po. Asociacioni i Komunave të Kosovës si shumica e asociacioneve të cilat funksionojnë në Evropën juglindore, por edhe në Mëgjer, statusin juridik e kanë të një organizate jo qeveritare. Statusi juridik i një mekanizmi të tillë është organizatë jo qeveritare, se për ndryshe nuk do të mund të kryej misionin dhe mandatin dhe të realizoj objektivat të cilat janë të parapara. Objektivat primare të këtyre mekanizmave janë mbrojtja interesave të komunave. Nëse një mekanizm i tillë do të ishte në ombrellën e qeverisë, apo do të paguhej në atë kuptim nga nivelli qendror, atëherë nuk do të mund ta kryejë mandatin e vet, sepse nuk do të mund t'i mbrojë apo t'i përfaqësojë interesat e autoriteteve lokaleve karshi
nivelit qendror. Do të thonë, na jemi të antarësuar në disa mekanizma ndërkombëtar dhe një mekanizëm shumë i rëndësishëm për Evropën juglindore është Nallasi, i quajtur Nallas apo rrjeti i asociacioneve të autoriteteve lokale të Evropës juglindore, ku në këtë mekanizëm janë të antarësuara mbi 14 asociacione, si motra. Do të thonë, gjitha këto asociacione statusin e tyre juridik e kanë organizatë jo qeveritare. A do thotë që kjo, do të thotë, nuk kanë kompetenca ekzekutive, nuk kanë polici, nuk kanë buxhet caktuar për... Jo, buxhet kanë atë kuptimin se për ndryshim... Mirë, buxhet të funksionimit po buxhet, si që po flitë se do të ketë të zonë asociacioni komunave me shumicë serbe. Ose do më thonë, sa keni informacion rësaj, a do të ketë dojnë dalim kjo asociacion? A do të jetë një asociacion i thjesht, ose po them kështu si me statusin OJQ-s, si që edhe është kjo e Kosovës? Po, unë mendoj që po të krijohej një mekanizëm i tillë si Joni, këto negociata cilat janë duke u zhvilluar në Bruksel do të ishin të panevojshme. Sepse në Republikën e Kosovës për ta krijuar një organizatë qeveritare, kushtet janë shumë të thjeshta. Domethënë janë tre antar mund ta harmonizojnë një statut, ta dërgojnë në Ministrinë e Administratës Publike, në Departamentin për Regjistrimin e Organizatave Qeveritare dhe krijohet një organizatë qeveritare, por kjo ka të bëjë sipas mendimit tim diçka më shumë se organizatë qeveritare. Kjo është parë edhe më marrëveshje në Brukselit, domethënë që statusi juridik i atij mekanizmi unë po shpresoj që do të jetë i njëjtë si Joni dhe dua të besojnë këtë, mirë po në bazë të marrëveshjes, kornizave të cilat janë dhënë në marrëveshjen e 19 prillit të vitit 2013, shihet se synimi i Serbisë nuk është për ta krijuar një mekanizëm të njëjtë si asociacioni komunave të Kosovës, apo si asociacionet si motra në Evropën juglindore, në këtë rast domethënë edhe në Republikën e Serbisë, sepse edhe në Republikën e Serbisë ekziston asociacioni i komunave dhe qyteteve quhet, i cili mbron interesat e komunave. Asociacionet nuk kanë kompetenca ekzekutive, nuk mund të kenë kompetenca ekzekutive, siç e thash edhe më herët, nuk mund të marrin para në atë kuptimin apo të financojnë nga niveli qendror, pasi që është një mekanizëm vullnetar, atëherë anëtarët e vetë mendojnë për qëndrueshmërinë financiare, mirë po nuk mund të janë shkalojmë edhe donacione të cilat vijnë nga shtetet e ndryshme. Në këtë rast domethënë edhe me ligjet e Republikës Kosovës, edhe mekanizmi i ri i cili mund të krijohet, nuk do të mund të ndalohet financimi nga Republika e Serbisë, sepse donacioni është donacion, mirë po vetëm duhet të ketë kujdes se a do të jetë donacion, a do të jetë grant, apo do të jetë përkrahje buxhetore ndaj atij mekanizmi, sepse ka dallim të madh në koncepte. Nëse bëhet një përkrahje buxhetore, atëherë ata persona të cilat punojnë në atë mekanizëm do të japin përgjegjësi në mënyrë automatike, do të japin përgjegjësi atij që edhe i jep paratë, domethënë. Mirë po, sa i përket çështjeve tjera, sa i përket policisë apo tjera, asnjë mekanizëm i tillë në Evropën juglindore dhe më gjerë nuk do të mund të nuk ka. Të bëmë përveç, po thëmë, zot Ibrahimi, përveç tyre dallimeve që po lënë të kuptuat se nuk do të jetë një asociacion, po thëmë i thjesht, me statusin e OJQ-s, sa i përket organeve drejtuese, zgjedhjes së tyre, çfarë formesh ka apo çfarë formesh kanë? Shiko, si pas mendimit tim primare është statusi i atij mekanizmi, statusi juridik. Statuti është një dokument i cili ka të bëjë me vetë organizimin e atij mekanizmi. Do të thonë, për mua, më rëndësishëm është statusi juridik. Nëse statusi juridik i atij mekanizmi është një organizatë qeveritare, jo qeveritare, atëherë ai duhet të funksionojë në kuadër të legislacionit ekzistues. Do të thonë, dijet janë të përshkruara se çka mund të bëjë një organizatë jo qeveritare dhe statuti i atij mekanizmi duhet përshtatet me ligjet të cilat kanë të bëjnë me organizimin e organizatave jo qeveritare në Republikën e Kosovës. Do të thonë, në statutin tonë, për shembull, kemi organizimin, siç është organizimin e asociacionit tonë, ku janë të përshkruara kompetencat e kuvendit, të asociacionit, të bordit, këshillit, drejtorit ekzekutiv, e tjera, mirë po ato janë statuti definon se çka bëjnë organet e brendshme të asociacionit, e jo se a kemi na kompetenca ekzekutive, jo sepse ato janë të përshkruara me ligjin mbi organizimin e organizatave qeveritare, mirë po gjithashtu detyrimet tona burojnë edhe nga ligji mbi veçeverisë lokale, asesi që një mekanizëm i tillë të përshkruhet edhe me kushtetutë. Nëse bëhet nëse ky mekanizëm do të ketë ndonjë kompetencë, pa më parasysh fare, atëherë automatikisht duhet të ndryshohet legislacioni në fuqi. Duke marrë parasysh që marrëveshja e Brukselit
thotë që gjithçka rreth këtij mekanizmi duhet ndërtohet duke u bazuar në legjislacionin e fuqi në atë kohë. Do thonë në vitin 2013 dhe nuk kërkon ndryshimet legjislacionit. Unë po besoj që një mekanizëm i tillë nuk do të ketë kompetenca ekzekutive. Zoti Ibrahimi, edhe një pyetje të fundit, në rast se do të ketë kompetenca ekzekutive, në rast se do t'i ketë gjitha këto që po përmenden se do t'i ketë, të përfshi me polici, buxhetin, kompetenca që mund t'i ketë mbi komunat serbe. Do me thonë është në kuptimin që shefi i policisë, ta zonë në pjesën veriore, do t'jetë i serb, që i bie t'jetë pak kështu i etnikisht i... Do me thonë, a krijohet një lloj rreziku? Do me thonë, janë thonë shumë gjëra në kuptimin që do t'jetë në shtet, në brenda shtetit Kosovës, megjithatë ju si njës i kësaj fushë, a krijon rrezik në rast se ky asociacion ka kompetenca ekzekutive? Në rast se ky mekanizëm do të ketë kompetenca ekzekutive, atëherë duhet ndryshohen disa ligje. Po gjithashtu, nëse mendohet krijohet edhe një nivel tjetër qeverisës, atëherë duhet ndryshohet edhe Kushtetuta e Republikës Kosovës. Do të thonë ka implikime ligjore. Për këtë arsye duhet referohemi pikës parë marrëveshjes, ku thuhet që krijimi i këtij mekanizmi duhet bëhet në dakordancë plot me legjislacionin ekzistues. Për këtë arsye unë po mendoj që ky mekanizëm nuk do të ketë kompetenca ekzekutive. Nëse do të ketë kompetenca, pa më parasysh 1, 2, 3, 4, atëherë do të ketë implikime të mëdha politike, juridike, edhe buxhetore, dhe gjithashtu besoj që një mekanizëm i tillë, domethënë me vetë krijimin e tillë, situata politike do të ndryshojë në Republikën e Kosovës. Domethënë nuk do të jetë njëjtë. Do të ketë implikime të ndryshme. Influenca e Serbisë jo vetëm përmes listës serbe, po edhe përmes këtij mekanizmi do të forcohet. Sa i përket buxhetit, është tonë që me rishikimin e buxhetit të Republika e Serbisë tani më vetëm ka ndarë 50 milion euro, do të thonë me rishikim buxhetit, në të ardhmen nëse ndahen 100 miliona euro, atëherë edhe një mekanizëm i cili i menaxhon 400 apo 500 milion euro, ashtu siç thuhet, atëherë unë besoj që do të ketë një fuqi pak më të madhe se sa një organizatë qeveritare. Edhe një pyetje të fundit, zoti Ibrahimi, çfarë duhet bënte pala kosovare në këtë rast? Domethënë, ju si njës i gjithë kësaj fushë, funksionimit të një asociacioni, domethënë cili do të ishte, po them ajo vija kuqe që pala Kosova nuk do të duhet të pranonte në krijimin e këtij asociacioni, kësaj bashkie. Marrëveshja ekziston, marrëveshja prillit. Tash unë nuk e di pala kosovare a do të mund të dalë jashtë kornizave të marrëveshjes së prillit të vitit 2013. Unë mendoj se në atë kohë janë bërë lëshime të mëdha. Tash pasojat po vinë të asaj kohe, do të thonë kur fillon implementimi i këtij mekanizmi do të shihen pasojat, sa i përket kompetencave buxhetit, rolit të këtij mekanizmi. Mirë po unë po besoj, gjithashtu pasi që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe Brukseli zyrtar, janë zotuar që ky mekanizëm nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, unë dëshiroj të besoj që nuk do të kemi spari ndryshime legislative. Në momentin që do të kemi ndryshime legislative, atëherë kuptohet që ky mekanizëm nuk do të jetë një mekanizëm shumë i thjeshtë, pra që mos të vijë deri te krijimi i një niveli tjetër qeverisës. Kjo është shumë me rëndësi, po gjithashtu që mos lejon edhe të ketë kompetenca. Do të thonë as në fushën ata mund koordinojnë, shikojnë, edhe ne koordinojmë aktivitete. Do të thonë mund koordinojnë aktivitete sa i përket çështjes së arsimit, shëndetësisë, e tjera, mi po jo të delegohen kompetenca, sepse me ligjen mbi veçëverinë lokale në Republikën e Kosovës, komuna si të tillë nuk i lejohet bartja apo delegimi i kompetencës. Do të thonë nëse po në një mekanizëm tjetër, po do të thonë është edhe në Kosovë dim që kemi vetëm nivelin qeverisës qendrore dhe atë lokal, dhe besoj që edhe mas këtyre, shikoj, duhet me pas të qartë që edhe gjatë negociatave është e pamundër që të kemi dy palë fituese, do të ketë ndonjë vit mesme, por dua të besoj që ky mekanizëm nuk do të ketë kompetenca ekzekutive dhe nuk do të vijë deri te ndryshimi i legjislacionit në fuqi në vitin 2013, po edhe legjislacionit në fuqi të tashme. Zoti Ibrahimi, faleminderit që ishit në studion e Info Magazinës. Zoti Zotrin, ne do të vazhdojmë me informacione tjera, do të ndrojmë temë, do të flasim për ndarjen e 3 milion eurove që Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve së bashku me Komunën e Prishtinës ka ndarë për renovimin e stadiumit e Prishtinës. Këtë memorandum e kanë nënshkruar Ministri i Kulturës Kujtim Shala dhe Kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti. 3 milion euro do të investohen në rregullimin e stadiumit të Prishtinës.
Pjesën më të madhe të hollave do ta ndajë Ministria e Kulturës dhe Sportit bashkë me Komunën e Prishtinës. Për këtë arsye të hënën u nënshkrua dhe memorandumi i bashkëpunimit në mes palëve. Faza e parë e cila do të fillojë si vjet ne llogarisim që maksimalisht do të kushtoj rreth 1.700.000 euro, dhe pastaj është dhe pjesa tjetër rreth 1.300.000 euro. Qeveria do të marrë përsipër 75% investimit, ndërkaq Komuna e Prishtinës 25%. Ndërsa për të parin e Komunës së Prishtinës, këto projekte janë të rëndësishme. Tashmë po dihet që edhe para pranimit të Kosovës në organizma ndërkombëtar të futbollit, shtohet nevoja edhe më tepër që Kosova në kryeqytet ta ketë një stadium i cili i përmbush standardet ndërkombëtare për të luajtur lojë. Në këtë ngjarje të pranishëm ishin edhe kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës Fadil Vokri dhe nënkryetari i klubit të Prishtinës Ahmet Kurtolli. I pari u nda i kënaqur me renovimin dhe shtoi se asnjëherë nuk është investuar kaq shumë. Do të shkojmë tani në Rogov. Banorët e kësaj zone janë takuar sot me kryetarin e Aleancës për Radhëmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj në vendin e quajtur tek piramidat në Kuqisht, ku është edhe vija kufitare me malin e zi. Haradinaj me këtë rast ka thënë se respektojnë malin e zi si shtet fqin, por nuk e respektojnë vijen kufitare në këtë pikë dhe se një gjë e tillë e di edhe vetë mali i zi se kufiri nuk ka qenë në atë vend. I pari AKs po ashtu i ka bërë thirrje zyrtarëve të lartë shtetëror me kryen e Isa Mustafën që të mos nënshkruajnë marrëveshjen e demarkacionit me malin e zi me 27 gusht në vijen, sepse ajo marrëveshje nuk përfaqëson mendimin e popullit dhe se këtë problem nga shteti po e bardhin tek populli. Kundër kësaj marrëveshje janë shprehur edhe rrugovasit, të cilët thanë se nuk do ta njohin këtë vijë kufitare dhe se po humbin mbi 12.000 hektar tokë nga kjo idi. Ata janë shprehur se do ta kundërshtojnë me çdo formë marrëveshjen për vijën kufitare. E liderit serb Oliver Ivanović është vazhduar paraburgime dhe për 2 muaj. Lajmin e ka konfirmuar avokati i tij për Tanjug, Nebojša Vlajić. Ai ka thënë se nesër mbrojtja do të apelojë vendimin të cilën e vlerëson si të padrejtë. Oliver Ivanović bashkë me 4 serbë të tjerë akuzohen për krime gjatë luftës në vitin 1999-2000 ndaj popullatës shqiptare në Mitrovic dhe rrethin. Do të kthehemi në Prishtinë dhe do të flasim për panajirin e parë të bioprodukteve që është organizuar në kryeqytet. Interesimi për këtë panajir ishte goxha i madh. Produktet bio, disa prodhues kosovar e ekspozuan në sheshin Zaher Pajaziti. Ky panajir është i pari i këtij lloji në Kosovë. Prodhuesit e tyre thanë se nevojat për një panajir të tillë janë të mëdha. Ka pak, nuk din hala popull produkt natyral. E çmimet e produkteve nuk po ndryshojnë shumë. Janë të interesuar shumë për mjal bio eko. Shumë. A mund të shëmë na të çmimet, a janë ndryshon? Çmimet janë të njëjtë, kryesisht janë të njëjtë çmimet, si vitet të kaluam. Organizatori i këtij panajiri tregon se ka goxha kërkesa për produkte bio. Përqindja e produkteve bio në përditshmërinë tonë është shumë e paktë, shumë e vogël. Ata, me qenë se drejt për drejt prodhimi bio është i lidhur me shëndetin e njerëzit, atë konsumatori qytetari çdo ditë kërkon diçka ndryshe nga ajo që i servohet çdo ditë. Shumë prej qytetarëve edhe pëlqyen këtë panajir. Rinien i lëmë shëtitin e për qytet, nuk bëjmë organizime, ti qesum në për ato bjesht, ta din që është manofera, ta din që është borovnica. Panajiri produkteve bio ka filluar të hënën dhe të zgjas deri më 26 gusht. Do të shkputemi tani me një blok të shkurt marketingu për të rikthyer në studio ku do të debatojmë rreth zhvillimeve të fundit sa i përket një tenderi të kryeministrisë në cilin fitues ka dalë djemt e kryeministrit Isa Mustafa. Në studio do të jetë Besnik Berisha, këshilltari i kryeministrit Isa Mustafa dhe Petrit Zogaj nga Lëvizja Fol. Si që paralajmëruam zonja zotëri, jemi kthyer në studio për debatuar rreth tenderit të kryeministrisë për riparimin e veturave, cilin është fituar nga djemt të kryeministrit zotërit Isa Mustafa. E një debat rreth kësaj çështje ka shpërthyer edhe në mediat kosovare. Në fakt, siç ka shkruar gazeta Jeta në Kosovë, tenderi është dhënë kompanisë Makar
pronë e djemve të kryeministrit Isa Mustafa, Arbenit dhe Besnikut. Vlera e tenderit për makinën BMW është 2.946 euro. Tenderi sipas ligjit e prokurorimit duhet të jetë i mbyllur. Debati u nxjerrë më shumë kur reagimet filluan të vinë nga një numër i madh i aktivistëve të shoqërisë civile. Jo pak prej tyre kanë cilësuar këtë tender si konflikt të pastër të interesit, derisa nga zyra e kryeministit e kanë vlerësuar si proces të lehtëshëm bazuar në faktin se kompania Makar është i vetmi servis i autorizuar për BMW. Vetur kjo e kryeministrisë që u servisuam në rastin e fjalë. A është konflikt interesi fakti se tenderi u fitua nga djemtë e kryeministrit, do ta marrim vesh gjatë debatit që do të kemi pra me mysafir, siç u paralajmëruam edhe më herët, Petrit Zogaj nga organizata FOL dhe në krahun tjetër është Besnik Berisha, këshilltar ligjor i kryeministrit Isa Mustafa. Zotni Zogaj, çfarë mendoni ju, është tenderi për riparimin e automjetit një konflikt i pastër interesi? Faleminderit në Kosovë. Po para zgjedhjes ndoshta përpara se me specifiku a është konflikt interesi ajo, unë besoj që ka shumë mundësi dhe hapësinë edhe i zhdasht ketë logjika fituese e një tenderi. Do thotë se qysh një djali një kryeministri, nuk e dim se në çfarë procedura të brendshme ka zhvilluar një tender atje, ka aplikuar duke qenë i vetëdijshëm që kjo informat do të del në publik. Dhe nëse djali i kryeministrit nuk do të ishte i vetëdijshëm për imazhin e qeverisë, do duhet ishte i vetëdijshëm kryeministri. Në fakt ajo çfarë bëri kryeministri legjitimoi përmes një reagimi publik, i cili nëse shihet mirë ka disa gabime për shkak gjysore teknike, edhe për shkak të shpejtësisë që zoti Mustafa deshi të reagojë. Nëse e shihni mirë, unë kam fotografuar, ai mund t'ja bëje ditë ndoshta edhe, po megjithatë shihet që është ndryshuar. Zoti Mustafa e kap një lloj panike e panevojshme, sepse mund ta parandalonte këtë lloj skandali. I tillë ka qenë edhe me rastin kur është paraqit në gjykatë nëse. Po sigurisht që ka edhe plot raste tjera ku zoti Mustafa nuk di të menaxhoj me opinionin publik dhe sigurisht me familjen e tij, me bizneset e djemve të tij. Nëse shihet sa i përket aspektit ligjor, nëse shihet neni 6 i ligjit për konflikt interesi, qartazi thotë që zyrtari publik nuk mund të ketë mospajtimin mes ushtrimit të funksionit publik dhe përfitimeve pasurore personale, të drejtë për drejtë ose të tërthërta, neni 6 i ligjit në fuqi. Sigurisht që kjo është një konflikt i pastër i interesit dhe sigurisht që zoti Mustafa do të jetë ndjeni ose përmes këshilltarit ose këshilltarëve ose përmes vetë leximit të këtij ligji ku shihet qartë që ka konflikt interesi në këtë ligj. Por nuk është e çuditshme që fitohet. Në fakt nuk është lajm i jashtëzakonshëm ky që një djalin i kryeministri fiton, sepse këtu kemi logjikën e familja prona shteti të para disa viteve ku na muna me qujtë si koncept grabocian kjo, pra janë djemt të zotit Grabosi, cilit në atë kohë djemt të zotit Grabosi që kanë abuzu me autoritetin publik. Do me thonë, ju mendoni që është një konflikt interesi i pastërt, bazu edhe në legj, edhe ato që ajo... Jo, është neni 6 i ligjit për konflikt interesi, qartazi thotë që zyrtari i lartë publik nuk mund të ketë mos pajtim mes ushtrimit të detyrës publike dhe përfitimit të drejtë për drejtë ose të tërthërt pasuror personal. Në këtë rast është përfitimi drejtë për drejtë edhe i tërthërt, sepse nuk është i vetë zoti Mustafa, por është i djemve të tij, është përmes bizneseve të tij, pra është qartazi. Zoti Berisha, a u shkel ligji dhe a ka pas ose a ka konflikt interesi në këtë tender? Atëherë më lëni që fillimisht të korrigjoj sepse nuk bëhet fjalë për tender të riparimit veturave në shumës, por bëhet fjalë për tenderin për riparimin e një veture me karakteristika të posaçme, për një veturë të blinduar, e cila është në disponim respektivisht në kujdesin e zamës kryeministrit të Republikës Kosovës, njëkohësisht të ministrit punëve të jashtme, dhe kjo makinë për shkak të specifikave dhe për shkak të asaj që është dashur të servisohet në kushtet mos humben garancionet cilat datojnë deri në datën në dorë të këtij viti,
është përzgjedhur në mesin e 3 ofertuesve, është përzgjedhur kompania Makar, e cila është në pronësi dhe menaxhim të zotit Besnik Mustafa, por kjo është bërë siç është deklaruar dhe përsëritur tashme, tërësisht në përputhje me procedurat ligjore të prokurimit në fuqi, duke mbizotruar shpenzimi sa më racional i paras publike, duke mos diskriminuar askënd po ashtu as djalin e kryeministit të Kosovës, zotin Besnik Mustafa në rastin konkret, sa përket dispozitës ligjore, me leje ta përfundoj, sa përket dispozitët ligjore cilës i referohet kolegu, unë besoj që është një interpretim i gabuar, kjo dispozitë ligjore ka të bëjë me personat të cilat janë zyrtarë të lartë dhe në vendimarrjen e tyre paraqitet në situatë të tillë. Sikur se zoti Mustafa, respektivisht kryeministi, do të ishte personi i përgjegjës, personin i cili do të vendoste për të dhënë apo mos dhënë një kontratë të caktuar për një shërbim të caktuar, për të blerë apo mos blerë një shërbim të caktuar nga familjari i tij, respektivisht biznesi i cili është në punësinë e tij, do duhet me leje. Zyra kryeministrit, A kemi ndonjë zoti Berisha, a kemi ndonjë rast të tillë që mund ta thoni kur djemtë e kryeministit kanë fituar tender për të riparuar këtë rast veturën që është në shërbim të vetë kryeministit. Domethënë sa e moralshme megjithatë është kjo ose çfarë forme? Domethënë edhe a është kjo veturë që është përdorur edhe më herët nga kryeministri? Nuk marrova nëse ke durimin, sigurisht është brenda qeverisë së Republikës Kosovës. Brenda zyrës së kryeministit. Jo, nuk është brenda zyrës së kryeministit, zyra zavendës kryeministit. Kjo është tërësisht jo, gabimisht e ki, nuk është ashtu. Po jo, se zavendës kryeministit nuk është brenda zyrës. Zyra e kryeministrit, respektivisht qeveria e Republikës Kosovës ka një zyrë të prokurimit, nëse nuk i ke ditë, po e them tash. Ajo zyrë e prokurimit ta përfundoj. Ajo zyra i përgjigjet sekretarit të përgjithshëm të qeverisë Republikës Kosovës. Pra nuk i përgjigjet kryeministit të Republikës Kosovës. Kryeministri i Republikës Kosovës do duhet vijë në DNI vetëm për shuma të cilat kalojnë qindra mijëra euro të shpenzime të cilat kërkojnë aprovim paraprake dhe në qeveri e tjera. Sa i përket veturës aktuale, kjo veturë është servisuar dhe daton që servisin e parë në Makar, në servisin e autorizuar të vetëm në Kosovë për makinat e BMW-s ka pas në maj të vitit 2014. Po është problem veti, sigurisht. Është vetura e zotit Thaçi. Është vetura e cila është e zotit Thaçi dhe është veturë, siç e thash, me karakteristika të posaçme, veturë e blinduar, e cila nuk mund të servisohet nga kushdo automekanik në Kosovë dhe në procesin aktual, pra ka pas një procedurë të tenderit të kuotim të çmimeve, ku kanë marrë pjesë 3 ofertues, të 2 çmimet e operatorëve tjerë ekonomik konkurrues kanë qenë më të larta, se paku njëran për 300 euro dhe tjetra për rreth 700 euro, dhe është përgjell servisi, pra kriter determinues ka qenë çmimi më i lirë dhe sigurisht është punë kriteri, a është punë që është vetëm kompani. Jo, po flasim për procedurën aktuale që është zhvilluar me leje. Të referohesh që 2 herë absolutisht që kanë qenë, unë kam vendosur dy tjerat me siguri kanë kriteret që ta kryejnë. Kriter vlerësues. A ka qenë vetëm kompania, është vetëm kompani që mund ta bëjë këtë servisim apo ka qenë kriter çmimi? Se tash po i thoni dy gjëra të cilat nuk shkojnë. Jo, unë po flas 2 gjëra të cilat qëndrojnë. Nëse ju më pyesni mua, cili është kriteri për dhënien e kësaj kontrate, unë ju them se kriteri për dhënien e kësaj kontrate ka qenë çmimi më i ulët. Po, e pse po e theksoni që është kompania vetëm që unë po e theksoj sepse ashtu është realitet. Dhe pse e theksoj për një fakt, me leje. Sepse kjo veturë në kushte normale, sikurse të menaxhohej nga fillimi, nga data kur është regjistruar në Kosovë, pra në vitin nëntor të vitit 2012, sikurse të menaxhohej, të servisohej në përputhje me kushtet e parapara nga BMW-ja, deri në nëndorin e këtij viti, do duhej të mbulohen nga garancioni i cili e mbulon për 2 vite, për 24 muaj. Dhe ky servisim, ky shërbim do duhet të ofrojë ose mund të ofrohet në Kosovë vetëm nga një servis i autorizuar, që në rastin konkret është Makar. Jo, Kosova. Me leje, unë e para punës se nuk është problemi vetëm i djemëve të zotit Mustafa. Me sa di, do thotë me sa dim ne gjithë, njëri nga djemët e zotit Mustafa ka një akt akuz për ku dioni çfarë vepre, me cilën ndoshta zoti Berisha mund na thot se sepse edhe vetë zoti Berisha ka një mos pajtim mes detyrës së tij
si avokat dhe detyrës e tij si këshilltar. Kush e ka konstatuar këto, Zogaj? Kush e ka konstatuar këtë mos pajtim? Njëkohësisht keni mes Një grup i njerëzve të padijshëm që s'dinë me lexu ligjin. Përfitimeve, po jo, ta thash nenin 6 mos pajtim të detyrës time. Unë nuk do të mund ta ushtroja një herë nëse tjetër. Si është e mundur që jeni njëkohësisht këshilltari i kryeministit Mustafa dhe njëkohësisht e mbroni djalin e zotit Mustafa në një aferë, cilën me siguri që ju ndjeni shumë saktë se çfarë ka ndodhur atë. Pra, cilë është në çfarë raste e këshilloni zotin Mustafa për diçka dhe në çfarë raste e mbron djalin e zotit Mustafa. Kjo është një problem për cilin nështë nuk do duhet të flasë më shumë, por vetëm me spjegu, me faktin që mbrojtja ju e për djalin e zotit Mustafa nuk është mbrojtje vetëm për shkak të një tenderi që ka ardhur nga zyra kryeministrit ose nga kryeministria, por është për shkak se ti ke edhe një lloj kontrate me djalin e zotit Mustafa. Unë jam si këshilltar i kryeministit, tu jo si avokati Besnik Mustafa. Para ditë këshilltar, mas dite avokat tash po sigurisht mund të jesh. Mund të jem si ju që s'dini me bëj kurrë tjetër veç to që e bëni. Jo, nuk ka të bëj kjo. Po jo ka të bëj me ato që s'dini. Domethënë ju nuk mund ta përballni as ta sfidoni veten askund tjetër përveç në cilësinë e një NGO-je që merr fonde prej dikujt dhe varet krye fund nga dikush nga donacionet e dikujt. Unë kam pas guximin dhe mundësinë për ta sfiduar. Jo, është shkelje profesionale. Absolutisht nuk është shkelje. Po ma thuj kush e ka konstatuar? Kush e ka konstatuar? Zoti Berisha mund ta sqaroni të paktën pra sa është në rregull se njëjtën ku tjeni edhe absolutisht është në rregull sepse në anën tjetër ushtroj profesionin e avokatit. Unë jam këshilltar për zhvillimin e kapacitetit në kuadër të kryeministrisë, por si i deleguar i CDF-it. CDF-i sponsorizon respektivisht ndihmon gjitha institucionet e Republikës Kosovës, njëkohësisht edhe kryeministrin. Këtë rast unë jam si këshilltar nga CDF-i dhe kjo është tërësisht e lehtëshme në përputhje me secil me leje. Tash po kur mos tek pusem aty ku po ju pëlqen ty ose zoti Zogaj. Kështu që për unë keqja është se këtu një grup të paditurish, e para as me profesion jurista interpretojnë ligjet dhe thotë ky nën thotë kështu. Po nëse ka konstatuar dikush pa përshtatshmërinë time, thuje ky institucion ka konstatuar pa përshtatshmërinë. Kush më konstatuar? Po këto që i kemi o zotni, po nuk mundet foli me përcaktuar pa përshtatshmërinë. Ti s'mundesh me konstatuar pa përshtatshmërinë. Jo, unë e kam konsideruar përshtatshmërinë time, prandaj ushtroj këtë funksion. Lej këto muhabete. Jo, s'po mund të lë. Në publik është parë që jeni avokat. Po sigurisht jam edhe sot. Po në rregull kjo. Unë nuk e kam problemin ndoshta vetëm të kjo. Logjika tenderuese, do të thotë e qeverive dhe qeverisja morale, ligjore, gjithas... Jo, s'ka të bëjë me moral, se na nuk presim moral prej zotit Mustafa, me thot drejten. As prej varzëve ti, as prej ministrave ti, as prej djemve ti. Si puna jote, për drejtë sepse nuk presim moral nga një kryeministër, i cili, jo, ai menaxhon parën publike. Ai menaxhon parën publike, në raport me menaxhimin e parës publike, është dëshmuar transparencë, çfarë transparencë konkret. Kur i jepet tenderi djalit të tij, po i jepet tenderi djalit të tij. Po i jepet tenderi nga dikush tjetër, jo nga kryeministri, sikurse kryeministri i Kosovës. Nga zyra kryeministrit zoti Berisha, nga zyra kryeministrit, jo kryeministri, jo kabineti kryeministrit. Po jo më zyra kryeministri, a keni qenë ndonjëherë në zyrat kryeministrit? A dini si funksionon një zyra kryeministrit? A dini si funksionon? Mund të jem keq se ju nuk e dini si funksionon një zyra kryeministrit. Është ignorancë e madhe të thuhet që kryeministri nuk ka qenë ndjeni që djali i tij, kompania e tij ka garu në një proces tenderues. Barabartë në proceset barabarta dhe ligjore sikur secili. Po, vetëm deklarata e tij. Dhe kryeministri do të shpërdorte detyrën e tij zyrtare nëse do të mohante djalit e tij. Deklarata e tij ishte e djalit. Zoti Mustafa realisht se kishte postuar në Facebook. Mustafa ka probleme elementare të komunikimit me publikun, do thotë e parapunës. E dyta, vjen çështja se si është e mundur që djali pikrisht kompania djalit zotit Mustafa është vetmja që mund të bëjë këtë servisim. Pra, nuk është problemi edhe që ka fituar këtë tender, po si ka ardhur deri te krijimi i kësaj kompanie që të ketë, domethënë vetëm licencë në Kosovë për të bërë këto servisime. Pra, nuk kemi këtu të bëjmë vetëm me një tender, po kemi të bëjmë me një gamë të madhe tenderësh të cilat në qeveri, në qeverit në përgjithësi dhe tash janë dhënë dhe po jipen sipas lidhjeve klienteliste familjare. E dyta, vetë deklarata zotit Besnik ose Mustafa ishte që ne nuk kemi marrë tender që nga viti 2010. Pra, ka një farë lloj pranimi që me faktin që zoti Mustafa, baba i tij është
kryeministër, ne edhe kemi marrë një tender. Nuk është e vërtetë që është tendera, e para është shërbim i caktuar. Deklarata klientit tuaj, zoti Berisha, e njëkohësisht është deklarata e dishëm se sa po e paraqitni veten këtu. Ju e dini besoj shumë se licencat për BMW me leje, se me abuzu me pozitën publike, për cilën po abuzoni ju, edhe po flitni në këtë studio me një farloj qasje. Na sa po kam hapësirë me të eduku ty e përmes edukimit. Nuk i nevoj, edukoje zotin Mustafa, edukoje zotin Mustafa që mos jep tendere të tilla dhe klientin tënd që po do me ditë, apo mendon që Petriti, po edhe kolegët e tij edhe mediat janë tendencioze në to që apo e vojnë? Ashtu heq, po unë po mendoj diçka tjetër, diçka po më thonë. Edukoje zotin Mustafa dhe djalin e tij, zoti Berisha, edukoje zotin Besnik Berisha dhe Isa Mustafa. Ky lëvizjen, jo një lëvizje, por një armat mund ta përfaqësoj. Po ky nuk mundet asnjëherë me i thon dikujt që djali i kryeministrit me leje, jo më ka dalë tash. Djali i kryeministrit, po prit, po tregoni grim kulturë burr, po nëse s'den edhe më çan ai pa kulturuar, po bëhet shumë. Po prit pak. Ju e dini që kryeministri nuk lëshon licenca në emër të BMW se kush mund të jetë servisi autorizuar në Kosovë. Ju po ashtu e dini që këtë licencë makar kompania djalit kryeministrit e ka minimum 7-8 vite. Po sakt. Sepse ai ka qenë edhe përpara, do të ka qenë. Apo do të thonë që në komunë tash e ka dhënë atë licencë? Ka qenë në politikë. Po tash në ambit politike so jap licenca Gjermania. Po sigurisht që zoti Mustafa nuk mund ta shkusim prej viteve 90 ku ka keq menaxhu me fondin e 3% tek ne. Logjika e tij është e njëjtë. Po fondin e 3% harxhon argumente nga logjika zoti Mustafa, logjika zoti Mustafa është keq menaxhimi paras publike. Po pse? Po dëshmoj nga ty, se nuk është që unë po t'i japi drejt as Petritit, as kujtjesht, po du një mendim tonin rreth qëndrimit mediave dhe shoqërisë civile sa i përket këtij rasti. Unë mendoj se mediat kanë drejt për të publikuar çdo lajm, posaçërisht ajo që është në interes publikut. Mendoj që rasti, pompoziteti i rastit të këtij tenderi ka mund të jetë më i vogël, por sigurisht është e drejtë e mediave dhe këtë nuk e asnjëherë, në asnjë moment nuk e konsideroj që mediat kanë abuzuar me detyrën e tyre ose mund të abuzojnë me detyrën e tyre. Mediat fundit e kanë këtë punë, mediat punojnë për lajmin më të keq në thojza për ta plasuar në opinion, do të jetë në vetdijen dhe vlerësimin e secilit qytetar për të pasur se zyra e prokurimit në kuadër të kryeministrisë kanë përshtypjen që veç ka përgatitur sqarim për opinionin, ka sqaruar ligjshmërinë e procesit, ka sqaruar po ashtu edhe ecurinë dhe rëndësinë e këtij aktivitetit të prokurimit, ka sqaruar po ashtu se një proces i tillë është menaxhuar nga Komisioni Rregullativ i Prokurimit Publik, që nuk ka pas procedurë të ankesës, se gjithçka është është kryer në interes të paras publike. Megjithatë kemi pas një deklaratë të zotit Hasani nga Agjencia Antikorrupsion, i cili thotë se megjithatë nuk duket mirë gjithë kjo, edhe se ata asnjë zyrtar i cili thirret në emër të ligjit nuk guxon thotë se nuk duket mirë. Ai duhet thotë se kjo dispozitë ligjore ndalon për shkak se ta citoj dispozitën ligjore. Pra, zoti pretende në rastin konkret, nëse kishit përshtypje, po më kishit për qëllim për të apostrofuar këtë në rregull, zoti pretende ka të drejtën edhe sot e kësaj dite, edhe unë pres që edhe ne duhet ta kemi durimin që ky rast, si çdo rast tjetër i mundshëm në Kosovë për konflikt të interesit hetohet në momentin kur një institucion i cili është institucion kushtetues në base e thash e egzagerova, por që i përgjigjet është i pavarur dhe i përgjigjet Kuvendit Republikës Kosovës, ta konstaton një papërshtatshmëri ligjore, respektivisht një konflikt interesit, edhe zoti Mustafa dhe kushdo që është kryeministër, po dhe kushdo ka për detyrim për t'i nështruar. Deri më tash kemi një citim të neneve të ligjit, e cilat nuk citohen drejt dhe në mënyrë të saktë dhe duhet presim. Zoti Zogaj, a kanë qenë mediat tendencioze, çfarë mendon ti, po them edhe pjesëtarë shoqërisë civile, cilët patën një reagim gjatë? Për zotin Mustafa është gjithmonë media është tendencioze dhe shoqëria civile. Nëse shihen reagimet e tij, kryesisht janë në reagimin statusave të shkruar keq, pra gjustësisht dhe teknikisht, zoti Mustafa i ka akuzuar mediat prej janarit të këtij viti. Prej janarit të këtij viti, zoti Mustafa ka akuzuar mediat që kanë organizuar protesta. Ka akuzuar media që kanë bërë gjithçka tjetër, përpos sipas tij nuk ja kanë proklamuar punën e tij të mirë. Unë do të isha i gëzuar që mediat të jepnin lajme të mira nga qeveria e zotit Mustafa,
Po për fat keq për këto 8 muaj, sa po përmbyllim këto 8 muaj dhe 9 gati, nuk mund ta gjejmë një lajm të mirë për President Mustafa dhe për qeverinë e tij dhe për partnerët e koalicionit PDK dhe lista serbe. E sigurisht që reagimi sotëm ishte një reagim kështu impulsiv, sikur gjitha reagimet tjera, Zoti Mustafa, ku në vend që të korrigjonte këtë lloj gafet e tij politik, ligjor, moral, etik, çfarë do qoftë, ai bëri një shamje kolektive, publike, gjitha media, krejt njerëzve të shoqërisë civile, çush po bën edhe zoti Berisha këtu, pra në të njëjtin logjik, sepse nuk mund të Berisha është duke folur tani ka mundësi ta vlerësoj secili. Jo, zoti Berisha bëri të njëjtin gjë sikur bën kryeministri, sepse nuk mund të jesh këshilltar i një kryeministri pa qenë në brenda logjikës së tij. Pra, nuk mund t'jesh këshilltar i një kryeministri që i shan mediat, e t'jesh këshilltar, do thot, një kryeministri që i shan mediat, e këshilltar i cili respekton ato. Nuk e di kur keni qenë ju këshilltar që e dini sa. Sepse, jo, këto gjona dihen. Pra jam brenda skemës një logjike qeverise, cila puna qeverisë 7 muaj, e në fakt në ka qeverisë edhe një 7 vite përpara. Pra, është e njëjta gjë. Zoti Mustafa do të bëjë edhe këtë gjë. Aja çfarë ironikisht do duaj me u pajtuna është që pse ka qenë tenderi më i vogël. Pra pse ka qenë ky 2.946 euro? Pse nuk ka qenë 200.000 ose 2 milion? Sepse po me të njëjtën logjik zoti Mustafa do të mbronte një tender të tillë. Jo, nuk ka mundësi. Po në çfarë do tenderi tjetër, logjika qeverisë është e njëjtë, si për 2 euro, si për 2.000, si për 2 milion. Dhe në cilin do rast ku ne do të kemi një tender pak më të madh dhe kompania e vetme në fjalë në Kosovë, që nuk e di se pse ka mbetë e vetme, do të fitonte një tender më të madh, prap të njëjtin status të zotit Mustafa do ta kemi edhe në atë rast. Dhe të njëjtën mbrojtje do ta kemi edhe prej zotit Berisha këtu nëse do të mbetet prap këshilltar i tij, sepse me thënë drejtën është turp ti je këshilltar i një qeverie ku për brenda 3 muaj kanë ikë prej Kosovës afërsisht 100.000 njerëz dhe ai kryeministri del thotë që njerëzit kanë ikë me iPhone dhe mas 6 muajve djali i tij merr tender brenda qeverisë së tij dhe del dhe zoti Mustafa dhe zoti Berisha na mbrojnë këtë logjik. Por kjo është e turpshme, sepse nuk e di se si do të reagon qytetari i Kosovës në këtë vjesht. A nalim këtë filozofi, këtë demagogji kot sepse ne jemi ardhur për diskutuar këtu, nëse ju tani ju keni këtë diapazon dhe këtë konstruksionizëm që neni 6 i këtij ligji nuk prej këtë gjë, po nuk e përcakton këtë aktivitet prej juristi është turp. Jo, po ligjet nuk përcaktojnë aktivitete për aktivitete. Po jenë parime të përgjithshme për cilat dihet. Po ligji mbi çka bazohet? Po mbi çka bazohet ligji? Mundesh me lexu. Dhe jo ligji nuk thotë që tenderi që mund të fitohet për djalit të kryeministit është konflikt interesi. Mirë, mos e zgjat më shumë. Jo thatë në gojën e ju, mos e zgjat. Ka të veç e lodh dikon, apshet që e domantove vetën për 10 minuta. Po kurse thot ligji nuk mund të thon Petriti, se Petriti nuk është ligj. A kuptove çfarë thash? Po jo, Petriti nuk e thot. Po pikërisht kurse thot ligji, ku diçka që është e ndaluar në drejtësi quhet e lejuar, i nderuar Petrit Zogaj. Nëse se keni ditë, hajde ndaluar mos pajtimin mes detyrës publike dhe përfitimit personale. Mos pajtimi kur dikush vendos, pra konflikti i interesit është në vendimarrje. Kështu e definon ligji. Dhe nëse ju na herë në jetën e juve, jo sot, po 15 vjet nga sot, vërtetoni se kryeministri i Republikës Kosovës Isa Mustafa ka vendos për këtë tender ose ka qenë dieni për procedurat e iniciimit të kryeministri asnjë tender nuk e negocion, asnjë. Se sa po përshë procesi kemi absolutisht as konflikt interesi as kemi ligj. Cilës përgjithësi? Më thonë që djali im zgjuxon me ofertun mesin e gjithë qytetarëve. Po pse? Po çfarë konflikti interesi zoti? Po për me kry punë çfarë konflikti interesi? Nuk ka marr grante, nuk ka marr subvencion. Dalloje ka kry shërbim, kanë mekanik të Kosovës, taksa pagus, njerëz që janë profesionalistë certifikuar nga BMW-ja. Nuk ka dhënë kryeministri granta dhe nuk ka dhënë donacione, nuk ka qenë restorant ku është shërby me ushqim se s'pas ka pas ushqim dikon tjetër. Ka qenë një procedurë konkurruese. Ligji i garanton djalit, kryeministri do të shpërdoronte pozitën e tij dhe djali i tij ka fare drejt sepse familja e tij, respektivisht djali i tij dhe djali tjetër jetojnë me të ardhurat e tyre. Ata nuk kanë të drejtë, askush s'ka drejt të diskriminojë në kushte të barabarta, të përcaktuara me ligj që të marrin pjesë në aktivitetet përveç atëherë kur për vendosjen vendos vet
Kryeministri, pra, në nëshun, ju lutem, vendos, që shë, po vendos, po tash e keni keqë, po tash nuk mundëm, e dini për çfarë vlera, dhe kjo është mungesë e njerive, po tash s'pojlodhëm opinione. Po jo më nëshun kontrata si procedurat e ndera, kur kalojnë 100.000 euro dhe ju e dini pse është ajo. Nëse keni lexuar ligjin e prokurimit publik, ju sheni. Cili do komision që do të vlerësonte një tender të një kompanie të djalit të zotit Mustafa, sigurisht që ai do të anonte askush nuk mund të anoj në numra. Numrat janë njëjtë dhe vetëm një verberi nuk mund të sheh. 2.946 euro ka dita dalloj për 3.500 sa euro tjera. Nuk ka logjik të tjetër, nuk kam bizotru as licenca që është unikat, nuk kam bizotru as fakti që është djali kryeministrit. Kam bizotru profesionalizmi dhe fakti që edhe në vitin 2014, kur nuk ka qenë fare kryeministri dhe as kryetar komune më dja, se do të thonë asaj argumenti që ju paraqitet, nuk ka qenë zoti Mustafa dhe kjo makinë është servisu për shkak të mandatit të garancionit që e ka në BMW-n. Sa do thotë djali zoti Mustafa? Po çka thot? Po thot njëjtin gjë që nga viti 2010 nuk kemi fituar tender dhe tash po. Po nuk është tender kjo që thonë në 2014 është detyruar sepse me që ki klient mund ta pyesësh. Po mund ta referohen në 2014. Po mund ta pyesësh. Nuk e di çfarë është tenderi. Jo, djali Isa Mustafës e kupton çka është tenderi, po kët e ka pas detyrim në kuadrin e garancionit kjo veturë. Kuptoni ju kët. Ktu është dallimi. Pra një veturë e cila është ble e re, që është veturë e blinduar dhe karakteristikat e saj s'kem nevojë më lodh vesh dikuj këtu, është detyru për me servisu në servis të autorizuar. Dhe deshten e se deshten Isa Mustafa në atë kohë, është dashtë të dërgojnë në servisin autorizuar për këtë punë në kondërten, kishin rënë desht me kushtet e garancionit. Kaq. Po na e kemi probleme le fundi. Pikërisht për çemi ka fundi. Unë dëshiroj ta rrumbullaksoj këtë. Jo ne nuk jemi pa rregullsi ose jo sa i përket procedurës, por as sa i përket konfliktit të interesit në rastin konkret, sidoqoftë thash edhe një herë dhe vazhdoj ta përsëris, ne kemi një institucion që është Agjencioni Antikorrupsion, jo vetëm për këtë rast, por dhe rastet e tilla kanë zero opinione si në raport me pozitat e dikujt, si në raport me aktivitetet e prokurimit, ose qofse unë për bindjen time si jurist me bindet plot të them se nuk ka as pak konflikt interesi dhe them këtë tekst kur jam pajis me këtë dokumentacion dhe kur kam dëgjuar njëjtë sikur se kanë dëgjuar dikush tjetër, sepse kjo është çështja më e vogël që asnjëherë në kabinet s'është ngjitur në shkallëve me ardhmën e kabinet kryeministit, pra kryeministri smerret me kësaj dhe besoj që është lehtë me kuptu. Mirë po, për ta rrumbulaksuar dhe për të siguruar qytetarët dhe tatim pagus, ata taksa pagus të Republikës Kosovës është se gjithçka është bërë në përputhje me ligjin dhe kujdo që intereson është neni 36 të ligjit prokurimit publik, i cili jep të drejtën autoritetit kontraktues në rastin konkret zyrës së prokurimit e cila i organizon aktivitetet e prokurimit dhe i përgjigjet sekretarit, jo kryeministrit. Keni parasysh. Pra sekretari që është hierarkia më e lartë e shërbimeve civil është përgjegjës me vendime, me komisione, me KRPP, me gjithçka dhe është përzgjedh, pra është përzgjedh. Ne do duhet na shqetësonte pse cilin nga ne, në qoftë se ky aktivitet i prokurimit dhe kushdo aktivitet i prokurimit, pavarësisht kush është përzgjedhës i fituesi, mbështetet në qoftë edhe 1 cent më lart se sa ofertuesi me jol që i ka plotësuar kushtet. Zoti Zogaj, jemi ka fundi pajtoni, apo ju bindi zoti Berisha me këto që... Kjo e demantoj vetën tash më spritme, se po ma konfirmon Petriti se kjo është... Po demantohë ma herët, ju tha që ligji nuk e specifikon saksisht, ju tha që mos prit që... Po mirë, po tenderat, ju tha që licencat nuk i jep kryeministri, ju tha që kryeministri sigurisht se ka ditë, po ju unë sigurisht se kesh kuptoha ju. Nuk thash që ligjet specifikojnë tenderas të... Petrit, edhe ti edhe unë e dim që në rastin konkret ligjshmëria është zbatu, ajo cilën ju e keni për detyrë dhe sigurisht në interesi, edhe kjo ka të mirën e vetë, jo vetëm mediat që kanë kryer punën e vet, edhe ju si shoqëri civile respektivisht si përfaqësues i lëvizjes keni drejt për ta ngrisur shoqërinë. Po jo në nivelin morale, etike, profesionale me bë veten gjithdijshëm sepse sinqerisht betet me vlerësu dikush tjetër dhe jo ju veten ose unë vetveten. Nuk thash në asnjë sekond nuk thash që ligji nuk specifikon rastet të specifike të veçanta. Thash që ligjet janë disa parime me cilat udhëheqet ligjet, mbi të cilat shkruhen ligjet. Dhe qëllimi i tyre bazohet në parime. Neni 6 e tha specifikisht që nuk mund të ketë përfitime personale. Të tërthort ose të drejt për drejt. Zoni Zogaj, një koment mund të gjylur, jemi në fund. Mund ta lezosh, A mos në këtë rast e ka
po them, e hangër Mustafa Sheri I veturës së zotit Thaçi. Ska lidhje kjo absolutisht. Kjo është procedurë e legjshme, ka mund tjetë vetura e Branimir Stojanovicit, ose tjetrit, ka mund tjetë edhe një vetur krejtën e zyrtari, krejt tjetër, në qofse do të plotësoheshin kushtet, do të kishte kriterë për zgjedhje e çmimi më të lirë, kushdo që oferton ato, ka mund tjetë, sikur se ka mund tjetë komplet një servis i cili është në pronësitë e vendosjes. Po, jo, unë e shkurt, neni është kaq, nuk mund ta shkurtoj. Mirë, atëherë konflikti interesit është gjendja mos pajtimi ndërmjet detyrës publike dhe interesave private të zyrtarit të lartë. Kur ai ka interesa private të drejt për drejt ose të tërtharta, personale ose pasrore, të cilat ndikojnë, mund ndikojnë, ose duket të ndikojnë në ligjshmërinë, transparencën, objektivitetin dhe pamësinë e tij gjatë ushtrimit të funksionit publik. Etash. Ku është pamësia, ku është mungesa transparencës, ku është jo objektiviteti, tri shtyllat e kësaj. Tash duhet me çu në agjencion. Jo super kryeministri, po unë po them që këtu ka konflikt interesi. Ju doni me çu në agjencion. Urdhma Kosovë? Jo, vetëm jemi në shumë të fund, domethënë kem kaluar edhe kohën e lejume. Unë them kështu, me përfundim Zogaj vazhdoni të besoni se këtu ka konflikt interesi, ose Besniku e mohoni dilema morale, ligjore, asnjë jurist, dilema morale, në kuadër të ligjit, nuk mund të bëhet tash, është me që zoti Mustafa po është gjeneroz këtu në dhënien e tenderave për fëmijët e tij, do duhet që qytetarët e Kosovës që kanë probleme me makina, i çojnë deri tek zyra e ministrit dhe t'i rregullojnë sepse kjo është mënyra familjare e shpërndarjes së parave publike, e cila sigurisht nuk është e zotit Mustafa. E fundit Kosovë. Atëherë do të ma ndërprejnë pa thonë po le të ndërprejnë o burr, po unë nuk mundem tashme sepse thot zoti Mustafa ndan tendere. Po jo një fjali. Atëherë besoj që edhe Petriti në fund u dakordu dhe u dorëzu përballë argumentit se këtu nuk ka konflikt interesi dhe agjencioni antikorrupsion nuk asnjëherë për bindjen time, nëse unë një ligjin dhe i them vetes jurist, nuk do të konstatoj konflikt interesi këtu. U vërtetua se kishte transparencë, objektivitet, kishte edhe pamësi. Jo, absolutisht. Po them është të përcakton nenit, lutem shumë, 2000 euro vlerë. Faleminderit shumë që ishit. Shikues të nderuar, me kaq po e mbyllim për sot, shihemi nesër. Mirëmbëjtje. Ky emision mundsohet nga Vala.